Pas më tepër se një muaj, mjekët pediatër pohojnë se ka një interes të shtuar për vaksinimin adoleshentëve plus 16 vjeç, ku mesatarisht në një qendër shëndetësore kryen 2 deri në 3 vaksinime në ditë për këtë kategori. Por shqetësuese është refuzimi i vaksinës tek fëmijët plus 12 vjeç me probleme të sistemit imunitar. Është rritur interesimi nga ana e prindërve, sigurisht, është rritur dhe vaksinimi. Kemi vaksinim 16 plus flas gjithmonë. Në të një mesatare 70-80 vaksina në total. Jemi ende në dozën e parë që është aplikuar të shumica e pacientve, duke qenë se tani është rritur dhe interesimi. Pediatra Iris Mali thotë se ka ende shumë prindër skeptik, për shkak të informacioneve të shumta jo zyrtare dhe teorive konspirative. Janë skeptik për ato që ne i quajmë efekte ansore dhe popullësia i quan gjëra jo të dëshëruara, le ta themi, sepse duke qenë se edhe informacioni është goxha i madh që marrin, qoftë i vërtet apo i pavërtet, i bën që të jenë skeptik. Në një intervistë për Report Televizion, mjekja rekomandon vaksinimin ndaj Covid të gjithë fëmijëve me sëmundje kronike. Është e mira të vaksinohen, sidomos dhe në këtë periudhë ku jemi, në periudhën e dimrit ku është e shtuar dhe smundshmëria akute, le ta themi, dhe Covidi normalisht është prezent, është e mira të vaksinohen. Në qendrat shëndetësore, por edhe në urgjencën e pediatrisë, është vëritur një fluks i shtuar i fëmijëve për shkak të virozave të stinës. Nuk mungojnë as rastet me Covid, por sipas mjekëve janë shifra të ulta.